Një shumë mirë gjemë të tu. Po. Njerë njoni merdh ka dritarja. Ko me ditë në është udha mos u konë e zanë ta dera më shele, u mundu djali për skurti që së mera. Po bre, po. Babgjysh, drejt me thonë, ky vllavi jem. O, më falë se e pas ma gabu, edhe dritoren edhe shpijen. Jo, se ki gabu hiq, se pas që që kjo është dritarja e Flamzës. Po, valla bre burr, duhet me shku edhe ta njoftoj atë grun e Rakipit. Mu më ka lonë gruja moti që 15 vjetë. Qysh të ka lonë? A e ke qu te baba vet a? Shele me gojën. Shele me gojën. Shele me gojën. Kur qysh nuk merrke vesh baba Edalla. Dikur motra jote i ra sakicë muhabetit, tha o e ka grabit. Po lej dritaren, po ja kishe huq edhe shpisë, more. Po e drejtën me ta thonë, unë me Fllonzën jemi rritë shtu bashkë si fmi nëpër livadhe, nëpër kallamoqe. Ka me të keq o Daut. Qika mu ka martu. Edhe vetë ka metë në shpi. Ai të thotë më ka lanë gruja, ti menjëherë me kësi aty para kijeve, a të paska lëshu gruja, po gruja më rej ka dekën ej. Tu bre, tu, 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 po ironi shikona. Po pse bre, pse bre, pa e pa bre sa i pashën, ishte, ku, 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 po për shtatën si dy plumba, si dy plumba. Ani be baba, ani qe, po shkoj, veç mos bërtit ama. Nuk jam tu bërtit! Pse apet ka dalë naj qen për katona? Edhe grues vllavit i kish dalë një qen. Lej se nami qenve po si ka në bërë t'juvë. Lej se shumë i ranë ka këshe, po hes që më shkojmë ka shpia. Boll që më largum prej dritares, nami i qenve, se për natë që aty te dritarja qikës. Po thash helbete, qaj qeni, mos pas ka lon prap pa gjumë tyje. A di shka, veç mshele gojën di me thonë. Se po ja nisi unë me fol, e tani s'ki me dit ka me ik, a ka dela a ka dritarja?